Një përshëndetje vjen për të gjitha zonjat dhe anvisat që po na ndjekin në këtë moment nga ekrani News 24. Ne jemi në kuzhinë, besoj se ju mund të jeni duke u rehatuar në këndin tuaj dhe jeni duke na ndjekur. Së bashku me Katerinën ne do të gatuajmë sepse ky është misioni i mëngjesit. Sigurisht, jemi gati, jemi bërë gati këtu, kemi vërë dhe përbërësit tonë dhe kemi përzgjedhur për sot një sufle me çokoladë që do të thotë për përgatitur këtë recetë do të na duhen 4 vezë të plota, 4 të verdha vezësh, gjarp, çokoladë 200 gram, sheqer gjysmë gote, miell gjysmë gote, këtu kemi edhe pakës krip. Dhe këto shumë pak krip. Apo po, sheqer. Jo, sheqer e kemi këtu. Okay. Jo. Pakës krip ta heqim këtu më njan që mos ta ngatrojmë se mos ndoshta në momentin që do të fillojmë për të bër gjërat gati e hedhim më tepër kështu krip edhe na del një mësim ne përdorim pak krip. Pakës krip ha për të thyrë të ekuilibruar këtë sheqerin, pikantin që ka sheqer djegjen e sheqerit. Mund ta ndryshe. Atëherë është shumë e thjeshtë kjo recetë për të bërë gati, është e thjeshtë për të përgatitur, por ndodhe shumë pak kohë edhe për të bërë gati në sepse përfundon në furrë kjo, por vetëm për 8 minuta dhe e kemi gati të përfunduar të pjekur. Është një recetë e thjeshtë, e shpejtë, shumë e shijshme dhe me vlera ushqimore, por shoqërohet edhe me një akullore që na e bën domethënë e kemi të nxehtë këtë akullore që anvisat mund ta përgatisim vetë në shtëpi. Edhe në kushtet e shtëpisë, por mund ta marrim edhe të gatshme. Kemi treguar mënyrën se si mund të bëjmë një akullore të thjeshtë, të shpejtë me banane ose edhe me çfarëdo lloj frutësh. Atëherë fillojmë për ta bërë gati. Në fare, Niki, në këtë formën ne do të hedhim sheqerin. Pra, gjithë masën sheqerin. Dhe do të hedhim këtu edhe vezët. Ndërkohë, Niki do të bëj përpunimin e sheqerit të vezëve. Më fal, Niki, të lutem, po... A, ka dalë. Ndërkohë, edhe një vanile për të aromatizuar. Mund të përdorim edhe po, sigurisht, por mund të përdorim edhe cip portokalli, sepse i shkon shumë çokoladës, kështu që është një tjetër gjë nëse nuk duan që ta përdorin vanile. Ndërkohë që Niki po bën përpunimin e vezëve dhe të sheqerit, sepse duhet të na kthehet si një krem, të na bëhet shumë kremoze, mund të afrohesh Niki këtu të mangë mund nga. Atëherë Niki vazhdon me përzierjen e vezëve dhe unë kthehem këtu te këndi i vrokë, dhe me thëmë të vatrat e guzhinës tonë, për të bërë këtë përpunimin e gjalpit me çokolatën. Pra kemi çokolatë kuvertur, si mund të themi ndryshe, është çokolatë fondante e cila përdoret për pregatitjen përdoret në kuzhinë. Është për ëmbëlsir apo edhe të konsumohet ashtu siç është, është më e shëndetshme si thua. Ndërkohë Niki më duhet këtu ke sitari për të marrë një rafte për ta përzierë. Dhe sufleja i pranon gojaje do të? Po, sepse duhet të fryhet edhe në brëndësi të saj të jetë e butë. Kjo është mënyra e pjekjes së një sufleje. Aty në banjumari do të shkrihet çokolata bashkë me gjalpin. Gjalpi ruan atë shkëlqimin e çokoladës, duke mbajtur atë sa më të butë. Dhe na shërben për të sistemuar suflen. Mund të jetë kjo sufle edhe në tasa individuale, apo jo? Po, mund ta bëjmë në një tavë të përbashkët, por edhe në tasa individuale. Më duhet të marr këtë dorezë sepse shoh që ka nxehtësi. Është mjaftueshëm për punimin. Niki, mund të vazhdosh akoma se na duhet akoma më shumë të na bëhet një krem. Jo, duhet një përpunim shumë. Ndoshta bëj pak zhurmë, por duhet bër. Po bëjmë një pauzë këtu për të bërë këto përgatitjet për shkrirjen e çokoladës me gjalpin, edhe ndërkohë që edhe Niki po bën përgatitjen e vezëve me sheqerin, sepse duan të na bëhet të na zbardhet themi neve pjesa e vezëve dhe të na kthehet si një lloj kremi. Ndërkohë ka përfunduar e kam gati unë këtë pjesën e çokoladës. Ta afroj këtu për të treguar edhe se si ka përfunduar, ndërkohë që nuk ka shkrirë plotësisht gjalpi, por e hoqa sepse nëse e lëm shumë
në temperaturë të banjomaris, ajo në prish strukturën çokolata, ndërsa kështu e kemi kremoze, tamam ashtu siç duam. Pra, ta pra duhet fundit të shkrirjes, po, si thua, pa që të na shkëlqej tani, se shikon ashtu siç theti Niki më përpara, duhet që të shkëlqej, të na japi një shkëlqim çokolata. E kemi gati, unë i bëj këtë përzierje kështu sepse dua që të na ul dhe pak temperaturën mos jetë në këtë temperaturë maksimale që ka në momentin që e shkrim. Dhe do të afrojmë tek ty Niki sepse dua që do hiren të gjitha tetasi i vezëve apo jo, edhe çokoladën që pa. Niki e ka përpunuar mirë dhe jemi tani në momentin që do të hedhim edhe miellin, gjysëm gote. Po. Ashtu. Vazhdojmë me po, e bëj një përzierje dhe më mbrapa do shtem këtu edhe pjesën e çokoladës që neve kemi përgatitur. Edhe rëndohet dora, sepse mielli jep pastësi. Do ta hedh në mënyrë graduale unë tani këtë, duke dhe e përzier, me qëllim përzihet Niki atje sepse duam që të ashtë shumë. Pa, ndryshohet edhe ngjyra. Ndryshohet ngjyra, duam që të na ul pak temperaturën edhe çokolata. Marë gjithë, se kam betur gjithë çokolata. Mund të ndalush Niki për momentin, sa të hedhim çokolatën. Ja, okay. Një spatë, të ndimojmë bakë shumë në të. Me marizën. Që ta tregojë që përpara, domethënë rëndësishme për ta hequr në anvisa dhe jo. Po. Dhe... Mirë, ngelet pak, po s'ka problem, mund ta heqim një moment tjetër. Ashtë kjo, kështu si që është, konsumohet. Kështu që nuk në shkon dëm. Ja, ok. Dhe këtë pjesën vetëm pëse duha ta kemi suflen me ngjyrë të theksuar. Në, të përqen ngjyra kafe. Po, të çokoladës. Nëse do të theksuar, mund të shtojmë edhe më pak të masën e çokoladës për ta bërë më kafe. Përzierjen përfundimtare. Këtë dora e profesionistit të, që të kë... Siguria, jo, edhe ti e bën shumë mirë. Kripo ta proces. A ke të drejtë, nuk e hodhëm. E përmendëm si recet. Një majs krip për bërës recet. Po, është në të gjitha ëmbëlsirat. Okej. Jemi në rregull, e kemi përfunduar. Ta vendosim tani në tavë apo kur të kthehemi pas publicitetit? Mund ta bëjmë në të dyja variante, nuk ka problem, sepse është, a tham që koha e zgjatjes është vetëm për 8 minuta, kështu që e kemi mundësin dhe kohë. Kemi mundësin që ta vendosim absolutisht. Mund t'i bëjmë, thjesht unë do të bëj këtë pastrimin e tryezës, do të lezojmë pas pak përbërësit në menun tonë, kështu që tani është koha për publicitet. Kjo është sufleja jone, kemi gati për ta vendosur në tavë. Para prakish nuk do ta lyejm tavën apo jo? Nuk ka nevojë është sepse dhe një rrotullim për të parë dhe anvisat. Kështu që do të kemi kujdes, do ta bësh ti që të mos e bëj tavën e bardhë. Ja, e vendosim gjithmonë kështu në qendër. Ja, në këtë mënyrë. Kështu që do ta bëjmë Niki vetëm në këtë, sepse është mjaftueshme vetëm për këtë. E nxorëm thjesht sepse duhet të tregojmë se përveç se mund ta bëjmë në një tavë të cilën e kemi të përbashkët, mund ta bëjmë edhe në këto të cilat janë atomike, domethënë për një person. Kujdes. Veç se, lutem, faleminderit. Veç se duhet të them diçka këtu, sepse prandaj dhe e nxora këtë, jo thjesht kështu, nëse do t'i vendosim në format të tilla. Për një person, ajo koha e zgjatjes së pjekjes është vetëm për 4 minuta. 3-4 minuta është mjaftueshëm. Ndërsa nëse e kemi në sasinë më të madhe, në këtë të cilën e kemi për gjithë familjen, koha e zgjatjes është për 8 minuta. Vetëm ndryshon ajo, domethënë koha e pjekjes, 180 me 200 gradë dhe për 8 minuta të madhja, 4 minuta 3-4 tek e vogla. E vendosim në furën dhe duhet të kapet, do temperaturën e lartë dhe tjetra që ne duhet të themi këtu dhe do të tregojmë edhe mënyrën do me thënë më mbrapa, sepse kjo do të nga bëj një kore si përfajsore, e idea e kësa e është që të piqet veza edhe mjeli, sepse duham që të kemi këshu si musë
nuk është kjo diçka që do të jetë e lëshme. Pra, në momentin që do ta gërvishim pak, ajo duhet të dalin si vulkan, femineve të shpërthejnë, të dalin çokolata jashtë, të konsumohet kështu si që është, pra ndaj thash që shoqërohet shumë mirë me një akullore. Diçka e nxehtë kjo, ajo është e ftohtë, do me thënë është një balancim e ngrohtë me të ftohtë, është si ajo dush i skocez, që thuhet. Sufleja, sufleja. Në ekran, 4 vezë të plota, 4 të verdha veze, gjysmë gotë sheqer, gjysmë gotë miell, një bustin vanilje, 200 gram gjalp dhe 250 gram çokoladë. Çokoladë mirë fondente, o ta shkrim me gjalpin në banjomari dhe më pas do ta bashkojmë me vezët dhe sheqerin ku hodhëm edhe vanilje, pak miell të situr aty dhe u bë sufleja. Ha, janë ca gjëra shumë thjeshta që ne me të cilat duhet të mësohemi për të gatuar bukur. Të thjeshta praktike. Do të vendosim tani me kujdes në Po, mund ta vendosësh. Niki, faleminderit, ndërkohë që un po afroj dhe këto përvërsit e tjerë që recetës që ne kemi përzgjedhur për sot, ndërkohë që neve menduam për të përgatitur këtë suflen, ndërkohë menduam që të bëjmë edhe një sallatë të ftohtë, një sallatë të ftohtë të stinës, e cila përgatitet me makarona. Por jo vetëm makarona, makaronat janë përbërësit kryesor që kemi hedhur këtu dhe pak si piper. Na kishin mbetur nga çdo pako që kishim përdorur makaronash, qoftë në pasta, qoftë. Po, mund ta tregojmë, domethënë kishim mbetur disa lloje përziej për të cilat nuk përbënin një recetë të plot, por çfarë kemi bërë? Kemi mbledhur dhe i kemi shpëtuar, kemi shpëtuar, po për të bërë një sallatë të ftohtë kemi menduar ne, po përveç se kësaj mund të bëjmë akoma edhe një pasticcio, pse jo? Një pasticcio të thjeshtë, jo shumë me mish të grirë, por dhe një pasticcio të cilën mund ta përgatisim edhe me djath, me vezë, me qumësh, domethënë një pasticcio fshati, të thjeshtë. Mund t'i bëjmë bechamel apo jo, mund t'i ashtu siç është vetëm djath. Jo, jo, thjesht kështu me djath, gjarpë, kosë, qumësh, vezë, çfarë të kemi, domethënë një përbërëse të tilla. Edhe bëhet shumë të shishme dhe bëhet e mirë, i shkon ara muskatit, i shkon bulmetit. Bulmetit, bechamelit, domethënë i shkon jashtëzakonisht shumë. Pra, kemi makaronat, ndërkohë unë kam përzgjedhur nga këto perimet, jo me karotë, qep të njoma, mund të përdorim spec shumë ngjyrash, domate, qep, kastravec, kungull. Pra çfarë mund të na ndodhe nga këto perime, të cilat konsumojnë kështu të freskëta. Po më sa shoh ende sekreti kësaj recete nuk është treguar. Ajo sepse nuk i sollëm këtu akoma, prit se kemi për ta bërë të shijshme, që të na shijojë dhe të na pëlqejë, neve do të përdorim ketchup, majonezë, sipas dëshirës, akoma edhe mustard, vaj ulliri, krip, piper, vaj ulliri shumë pak këtu. Nëse nuk duam ta përdorim me majonez, me ketçap dhe me mustard, mund ta bëjmë thjesht me një uthull, uthull molle mund të përzgjedhim sepse i shkon shumë, në mos molle edhe një uthull tjetër të zakonshme, me vaj ulliri, krip, piper dhe lëng limoni, cip limoni. Na duket diçka si kështu tingëllon limon me këto, po shkon, shkon dhe shkon jashtëzakonisht shumë dhe përsëri na e bën të freskët sallatën tonë dhe shumë të shijshme. Edhe nevojë ta shoqërojmë me diçka. Tu sipas dëshirës sigurisht që mund të shtojmë këtu edhe djath të verdh, është më mirë djath i verdh se sa i bardhë, kombinon më mirë i verdhi. Edhe makaronave? Po. Çfarë sa i bardhë? Ja, shikoj në mënyrën se si e sjellim. Do ta sjellim sot me këtë recetë. Kombinon, domethënë duke shtuar këto majoneza tek këto, kombinon më mirë djathi i verdh. Por sigurisht që edhe djath të bardhë, kjo varet sipas dëshirës. Do kemi gjithmonë në dispozicion, ne ta përgatisim këtë më njëherë në pjesën tjetër apo jo? Shumë mirë, sepse do shumë pak kohë për të përgatitur. Për hapësirën në publicitare dhe informative do të rikthehemi për të gatuar dhe për të shijuar pse jo suflen me çokoladë që donte pak minuta, 8 minuta. Kry takojmë pas pak. Me tryezën tonë plot ngjyra jemi gati tani për të përgatitur një sallatë verore, mund ta konsideroni në kuzhinën tuaj si diçka të re sepse do të integrojmë, do të kombinojmë perimet me makarona dhe kjo është një formulë në fakt që rekomandohet më së miri për të marrë vlerat ushqimore që kanë secila pal. Pra, makarona i kam përbërësit në pjesën e parë, do mundohem të tregoj si pas asaj veprimit që vepron Katerina, si pas mënyrës që i hedh të gjitha perimet, pra kemi zjerë makaronat, si që zjerë për të realizuar pastat të ndryshme, makaronat mund të jenë të formave dhe ato që ka mund të ketë në dollap, pastaj perimet, spec, jeshil, domate të prerë në kubik, kastravec, qep të njoma, karota të prera këtu në render në fjet, si që shihnit, të holla, do të kemi djath dhe zgjedhja jonë është djath i verdh. I shkon kësaj recete më shumë. Ajo që shka do të bëj akoma të veçate të shishme këtë recete është një salë që ta përgatisim me njërë sa të po të edhim të gjitha
perime të cilat do të vazhdojmë tani me sallatën jeshile. Katerina, unë po interpretoj për fonde. Dhe shumë mirë, bën Niki, e presim këtë jo në pjesë të vogla kemi thënë, sepse kjo oksidohet në momentin. Madje më mirë kështu me dorë ta ndajmë atë sallatën, sepse edhe thika, duhet dhënë ta informacione kështu të vogla flesh këshillash, edhe thika e oksidon këto gjethet jeshile në një herë. Ku kemi shumë për ti. Po, prandaj domethënë bëhet në momentin e fundit edhe bëhet shumë lehtë, domethënë priten shumë lehtë edhe në pjesë të mbaja. E kemi përfunduar me përbërësit që ashtu, pasta është në fund fare. Është e një salat, po është një vakt i plot. Ngelit, është kjo, majoneza, një pregatitje, do me thënë, e salcës, që në duhet dhe një luk e vogë në një kese të duhet që të në ndimoj, për ta bërë. Të pjesën, po. Falenderoj, sepse duhet që të hidhet mustardë. Mustarda është në sasinë më të vogël, në pjesën më të madhe është pjesa e majonezës, sepse majoneza këtu luan dhe rolin e yndyrës, dhe ketchup. Pra janë këto tre përbërës. Nga pak për se cilën, sepse... Dhe një luk vaj ulliri thjeshtë për të bërë këtë, që të na, si themi ne, salcën. Është mjaftë të marrë një shkëlqim. Të marrë një shkëlqim. I bëjmë një përzierje. Makaronat jemi kujdesur neve në momentin e parë që i kemi hedhur, do me thënë që i kemi zirë, për kripën dhe këto. Të do t'jerim perimeve pak, apo të talon me kripën që do t'ket? Faktikisht, si që bëjmë kështu, kjo që është e vërteta Niki, duhet të do me thënë që të bëhet një përpunim, të përzihet, por edhe kështu tani e hedhim sepse se cili, kur e merë për të konsumuar, merë edhe pak salcë. Në momentin që... Faleminderit. Mund të servirim edhe këtë salcë në një salcier, që se cili e merë salatën dhe e merë salcë, aqë sa do, dhe me thënë, nuk është e thënë që të hedhim aty brënda. Ndërkohë, si pas dëshirës pastaj, mund të shtojmë edhe këtu majdanos, që do të shtoj pak majdanos të freskët. I shkon edhe majdanozi dhe është një erës, që edhe kjo është shumë e mirë. Dhe në fund fare, nëse do të kishim domatina, do të ishte mirë për të dhënë edhe një tjetër ngjyrë në pamundësi. Majdanozi dhe nenecik u përdorin më shumë për sallatat të tila, jo se nuk shkojnë... Jo, sigurisht shkojnë edhe gjërat të tjera, por që neve jemi, si kam thënë dhe herë tjetër, që është vëndë jo në shumë i pasur. Dhe përveç se kësaj, akoma edhe pse jo, mund të përdorim edhe borzilok. Edhe borziloku është një nga erzat që kombinon në sallata. Është mjaftushëm, kemi hedhur goxha. Thash për këtë, nëse mund të marrë një nga këto lugët. Dhe mbulojmë gjithë, sa të kemi mundësi me... Ajo do të përzijet, gjatë kohë që do të konsumohet. Ashtu si që thash, që mundet, do më thënë, që ta hedhim edhe kështu, por edhe në një salcier. Dhe e kemi përfunduar, do me thënë është përfunduar, është gati. Vendose fiksa të gjethen të salcë. Nuk ka nevoj, do me thënë, kajtë sa për të thyjera të ngjyrën e salcës. është përfunduar, ndërkohë që duhet të kemi një ka përfunduar, ndërkohë jetë një sufles, Katerina, unë po bëj një përmbledhje të përbërësve të kësaj salate verore me makarona dhe perime, dhe do të ju duhet 500 gram makarona mix, perime të freskta. Në zgjedhja jonë ishte qëfar kishim në dollap, që kishim pra kastravez, domate, spec jeshil, qep të that, qep të njom, edhe salat jeshile, karota. Për salcën, 2-3 lugjele majonez, 2 lugjele ketchup, 1 lugjele mustard, krip, piper të zi, tabasco, kemi shënuar në tabel, që është si pas preferencave, mund të ashtojmë, mund të paksojmë, 1 limon apo ushull dhe. Sufleja është gati? Sufleja është gati, doa pak që të ullë temperaturën, në moment që ullë temperaturën, ajo në pikë, se do në pijet edhe pak, dhe brënda duhet tjetë e butë, që mund të marim të lëngshme, sepse 8 minuta nuk duhet më tepër, është mjaftushëm. Në momentin, do shta dhe me pironë me këta, në momentin që e hapim, duham që ajo të nëndzirë qokolatën. Duha që të nëndzirë qokolatën. Kjo, në momentin që doftohet, do jetë pak më empiksur, se sa. Kështu që koha e zgjatjes duhet jetë vetëm 8 minuta për pjekje. Jo më tepër, është mjaftushëm.
është mjaftueshëm. Kështu që është edhe sufle ajo në zhgati, një gotë akullore në cep edhe në çdo lloj, domethënë mund të marrim sepse kjo kur ftohet të mpikset më shumë dhe e servirim me një lug akullore. Mund t'i ajo akulloria për shembull me një akullore vanile, një akullore e thjeshtë ose edhe akoma dhe me fruta, akullore të ndryshme që tani janë në treg. Djeg Niki është ende e nxehtë. Përgatisim vet zonjat tona në shtëpi. Mirë, këto ishin dy recetat. Dy recetat të thjeshta faktikisht kanë qenë këto të ditës së sotme, të thjeshta, të shpejta, por mbi të gjitha të shëndetshme. Absolutisht. Të shishme se vëmë në diskutim, do t'jenë në balkanu.com të dyja receta, do t'i realizojmë fotot më njerë pas mbylljes hapësirës tonë dhe më pas në YouTube në faqen zyrtare të Newsit në News 24 Albania, aty ku e dini tashmë që është kjo puntat për të mbajtur shënim dhe për t'a gatuar sa herë që dëshirojmë. Faleminderit Katerina, të uroj ditë të mbarë. Faleminderit. Sot do të takohemi sërish së bashku me zonjat tona të cilat na ndjekin brenda dhe jashtë Shqipërisë, apo jo. Një përshëndetje ju vjen nga kuzhina jon. Kalofshi bukur dhe ju. Faleminderit. Miropafshim dhe mirutakofshim në emisionet e ardhshme. Naturalisht, fab. Ujë natyral oligomineral. Prej burimeve të shënë mërisë.